justifikuar. Dhe këtu do dalë tani tek thelbi i pyetjeve që kisha. Në disa ditë pasi ju i nderuar zoti ministër e emëruar ministri i financave me një vendim qeverie keni shtuar vetëm 3 apo 4 muaj pasi ishin miratuar vlerat paraprake të projekte, rreth 260 milion euro si faturë vetëm për 3 projekte. Pra bëhet fjalë për faturën e projektit zjerimit të autostradës Tiran-Durrës, të bypassit të Elbasanit dhe të rrugës Tiran-Ndroq-Plepa. Pa bërë asnjë studim të ri fizibiliteti, pa kryer asnjë analizë, sepse analiza ishte kryer dhe vlera e këtyre projekteve ishte miratuar vetëm 5 muaj përpara se të ndryshonte dhe unë nuk di të kënd një zhvillim kaq të madh të rritjes së çmimeve sa fjala vjen një projekt që ishte parashikuar me 205 milion euro me 205 milion euro të shkojë në 298.8 milion euro apo një projekt që kishte vlerën 39.8 milion euro ju ta çoni brenda 4 muajve në 87 milion euro apo siç është rasti i bypassit Elbasanit që ishte parashikuar dhe miratuar të kushton të 120 milion euro dhe vetëm 4 muaj pasi ishte caktuar kjo vlera, është rritur në 240 milion euro. E bëj këtë pyetje se më kujtohet historia e tunelit Llogaras, që kushton të 120 milion euro, u anullua e para dhe e çut vlerën me 50 milion, ndërko që punimet u bën për, po për 120 milion. Dhe këtë duket një rast tipik i njëjtë me aferën e tunelit të Llogaras. Pyetja ime është, çfarë ju nxiti ju që pa u ulur akoma në karrigën e ministrit, pra 3 apo 4 ditë pasi keni hyrë në atë zyrë, të rishikoni me dy fishim, apo më shumë se dy fishim në disa raste vlerën e këtyre projekteve dhe ku bazuat ju për përcaktimin e vlerës re. Kjo është pyetja parë, zonja kryetare, kam disa pyetje, po do t'i marr. Jo, do t'i marr me radhë sepse dua që të mos zgatarojmë se janë çështje për tematika atër, ndryshme. Mirë, ndoshta më mirë dhe për ministrin. Atëherë zoti ministër për përgjigje. Atëherë për të gjitha për projektet e përmendura nga ana juaj, deputeti Bardhi, janë të gjitha projektet për të cilat kanë ardhur analizat nga Ministria e Linjës, në rastin konkret nga Ministria e Infrastrukturës e Energjisë për rishikimin e vlerave. Po marr vetëm rastin e projektit Tiran-Durrës, që është një projekt i cili daton nga viti 2010, pra vlerat që ishin aty janë vlera të vitit 2010, të cilat kanë nevojë për të reflektuar si kostot e ndërtimit, ashtu dhe efektet e kursit të këmbimit. Pra, për të gjithë projektet që juve përmendët më sipër ka një analizë të detajuar sepse kanë ndryshuar çmimet respektive për secilin. Kanë qenë me vlerat e vjetra. Tani zoti Berdi që ta kuptojmë të gjithë ne, të mbaroj ministri, pastaj do e merrni ju fjalën secili ka radhën e vet. Që ta kuptojmë dhe ne. Atëherë ministër vjoni përgjigjen tuaj pa u ndërprerë. Atëre, rishikimi i vlerave që kemi bërë për projektet, kanë qënë vlerat të cilat datonin nga shumë vide më përpara, dhe për këtë arsye ishte e nevojshme që të rishikoheshin vlerat me vlerën aktuale, qoftë në aspektin e kostove të ndërtimit, qoftë në aspektin e efekteve të kursit të këmbimit. Kemi? Po. E mbarë. Ok, mirë, zoti Berdi, pyetjet tjera. Pyetja ime, zoti ministër, nuk ishte të bënte ku ishte bazuar, sa e thosë është detyra ime. Ka patur një vendim qeveriet, 5 muajve më parë, që ka përcaktuar vlerat që unë përmënda. Dhe fakti që mas 5 muajsh, Ministria e Linjës, dhe këtu do duhet kujtojmë që bëhet fjalë për të njëjtën zonjë, që tunelin e Llogaras nga 120 milion euro, e qoj 190 milion euro me një të rënd lapsit, ndërkoj që u ndërtua po nga njëta kompani që ofroj 120 milion euro dhe bugjeti shtetit praktikisht humbi pa marë mbrapsh asgjë shtes rreth 50 milion euro, unë po flasë për krahasimin e vlerave që janë miratuar për para 5 muajsh nga para arsi juaj për mes propozimit vendimit përkatës të qeveris dhe shtimin apo dy fishimin e këtyre vlerave vetëm 5 muaj më vonë. Nëse
është bërë gabim nga ministria ku ka propozuar studimin e fizibilitetit dhe analizat për kace 5 muaj më parë, do duhet dalë të sqarojë opinionin publik se ku është bërë gabimi dhe pse ka një diferencë të tillë, se kursi këmbimit, zoti ministër, nuk ka shkuar me luhatje dy fishe, pra që ta çojmë nga 120 milion në 240 milion njërin projekt, që ta çojmë nga 39.8 milion projektin tjetër në 87 milion euro. Pra këtu nuk bëhet fjalë për rregullime minimale të këtyre vlerave, bëhet fjalë për dy fishime dhe brënda një periullë 5 mujore. Pra është e vërtet që ka pas një vendim për para 5 muaj që ka miratuar këto vlerat që unë po përmënd? Dhe brënda 5 muaj që janë dyfishuar? Zoti Bardhi, si që përmënda, për të gjithë vlerat të cilat janë arritur, ka një studim fizibiliteti dhe nuk është vetëm pjesa e kursit të këmbim, si që ju thash, ju thash... Tani, zoti Bardhi, të lutem, a mund të flasim, ministre? Po tani juve nuk mund... Ka një analizë, ka një analizë, se studimet e fizibilitetit... Në regull, ka një analizë, ka një analizë... Në regull, ka një analizë, ka një analizë... Njësë mund komentoni pa mbaruar fjalin, ka një analizë, ministre, ju lutem. Dhe analiza përfshin si kosot... Jo. Ka një kosto, ka një ndryshim, ka një analizë e cila përfshin analizën që ka ardhur nga Ministria e Linjes që specifikon që ndryshimet në shmime vijnë si rezultat i rritjes së kostos së ndërtimit dhe si rezultat edhe i ndryshimit të kursit të këmbimit. Dhe ju mora dhe shembullin e projektit Tiranë-Durrës meqense e përmendët, që është një studim i cili daton nga viti 2010. Dhe besoj bijem dakord që ka një ndryshim të qëndësishëm të kostove të ndërtimit nga 2010 në 2024 që po flasim. Okay. Ju keni ardhur, është keni dyfishuar. A ka pasur vendim qeverisë në maj apo jo? Zoti ministër, nëse vendimi i majit apo i prillit është referu gabim, kjo është çështje tjetër, por ka pasur një vendim. Atëherë, ju lutem, pyetjet i bëjnë deputetët, ju i keni përgjigjet tuaja në varësi të dhënave që keni dhe në raportin e projekt ligjit për cilin jeni këtu, vetëm mos ta kthejmë në një ditë patjetër, prandaj po ju them, vetëm mos ta kthejmë në një diskutim me syosh me mikrofon pa mikrofon, sepse nuk na kupton askush nga ata që po na ndjekin. Kështu që do t'i kërkoj ministrit të mos ndërpres përgjigjen, por ta çoj deri në fund, sepse ndoshta nëse dëgjoj ministrin deri në fund, do të jemi më të qartë edhe për pyetjen që bëjmë dhe informacionin që kërkojmë në vijim të pyetjes. Fjala për ju, zoti Malaj. Nderuar kryetare, siç edhe u përgjigja tashmë në lidhje me çështjen e ngritur nga deputeti Bardhi, jemi në kushtet kur kemi marrë një analizë mbi rritjen e vlerave të projekteve specifike, të cilat nga ana e ministrisë janë vlerësuar dhe janë pranuar. Kështu që nuk e di se çfarë mund të shtojmë më tepër në lidhje me këtë çështje. Qartë, kjo analizë është përfshirë në hartimin e projekt aktit normativ për disa ndryshime dhe shtesa në projekt ligjin e buxhetit 2024. Vazhdoj. Po kur të bëni ju diskutimin, zoti Bardhi, ju mbroni atë qëndrimin tuaj. Se s'kemë se bëjmë. Tani, do t'ju lutesha, zoti Bardhi, ti bëni pyetjet që dhe ministri ti kthej përgjigje dhe më pas kur të bëjmë diskutime, se kanë kërkuar dhe deputetët tjerë fjalën, kështu që mos ta kthejmë vetëm në një bisedë mes jush, me gjithë rëndësinë e pyetjeve që kanë pa diskutim vlerën e vet. Zoti Bardhi, për pyetje, e mbyllni pak mikrofon? Zonja kryetare, nuk po pengoj asnjë koleg, relatori foli, nga krahu tjetër deri në momentin që po flisja unë ishin vetëm dy koleg. Dhe dy kolegë jemi këtej, që kështu nuk është se ka kaj shumë kolegë që kanë pyetje. Po, janë, sepse janë dhe në komisionet tjera dhe presin të vidadha. Kështu që është t'i lëmë këto kohën që na konsumojnë fjallot boshë, dhe është dojmë e pyetje. Unë nuk po marë kohën e komision, me çështje që nuk kanë rëndësi. Nëse për ju shtimi në mënyrë abuzive për tre projekte i rreth 260 milion euro, është çështje e interesit publik. Sikundër unë nuk bie fare dakord me atë që thot ministri, që mu merr një kërkesë nga Belinda Balluku, edhe unë nuk analizoj asgjë, nuk kam asnjë shpjegim, nuk jam rojtar
i financave publike dhe i buxhetit të shtetit, po çam vjen, mjafton vi nga Belinda dhe unë fus në buxhet. Nuk është kështu. Dhe nuk është ky roli i ministrisë. Merrni fjalën për diskutime se ministri mbron pozicionin e vet me procedurë legjitare. E njëjta, i njëjti person, një tunel nga 140 milion, brenda 3 muajsh e çoi 190. Dhe ne nuk dim kush ku 50 milion euro, sepse kosta e tunelit ishte po 140 milion, u ndërtua po për 140 milion. Dhe ne prandaj jemi këtu. Të vijojmë pyetjet. Jemi për mbrojt parat në buxhetin e shtetit. Jo, ne jemi rojtar të interesit publik. Qartë pra po, dhe interesi publik do që dim ku po shkojnë lekët. Nuk mbrohet me perceptime. Ku shkojnë, që... është perceptim. Prandaj po ju them, kur të merrni fjalën, ju mbrojni pozicionin tuaj. Unë flas me të dhëna dhe me fakte. Po ne nuk mund bëjmë se audit, që po them. Një projekt që përpara 5 muajsh për qeverinë shqiptare, të njëjtën qeveri, kushtonte 120 milion euro, pas 5 muajsh i njëjti projekt për të njëjtën qeveri kushton 240 milion euro. Këto po them unë, dhe kjo do duhet ketë një shpjegim, dhe shpjegimi s'mund të jetë që unë s'di gjë, ma ka sjell ministrja edhe unë e fus në buxhet si ma sjell Belinda Balluku, ku ka dhënë tashmë prova që këto shtime me miliona euro i ka karamele që i ndjek çdo ditë. Ka patur një vendim, zoti ministri, kam ndjekur në një konferencë për shtyp në fakt dhe do donim ta gjeni të pasqyruar në akt normativ, pra në buxhet, një shqetësim që ekziston. Ka një vendim gjykatës kushtetuese që ka shfuqizuar një tatim antikushtetues që ju i kishit vënë shtresës së mesme. Më fal, shtresës të profesionistëve të lirë. Dhe në fakt un kam pritur një ndjesë, sepse Ministria e Financave ishte propozuesi i atij projekt ligji, kam pritur një ndjesë që ju tentua të çoni në faliment, siç edhe fakt ndolli, kishte mbyllje masive të bizneseve të kësaj shtrese për shkak të mos përballimit të pagimit të tatimit për katës. Ky tatim është pallur antikushtetues nga gjykata kushtetuese. Ndërkohë që në xhepin tuaj, zoti ministër, buxheti i shtetit, në këtë rast jo tuajin personal, për të shmangur keq kuptimet, ju mbani miliona euro që janë lekë të këtyre qytetarëve, i mbani, vazhdoni të mbani akoma në xhep. A mund të na thoni pse nuk ndërmerrni një iniciativ për t'i kthyer këtë tatim antikushtetues të parapaguar nga qytetarët dhe që me pa drejt sot gjendet i arkëtuar në arkën e institucionit të që ju drejtoni? Nuk janë parat tuaja, nuk janë parat e shtetit shqiptar, janë parat e këtyre profesionistëve të lirë që ju me dhunë dhe në kundërshtim me kushtetutën i detyruat t'i parapaguanit. Zotë Ministrë, fjera për ju. Faleminderit Zotë Bardi, besoj para disa ditësh nuk e di nëse keni dëgjuar deklaratën ka ana e Ministrisë Financave, qeveria ka vullnetin për të kthyer mbrapsht këto fonde dhe neve po ndjekim rrugën ligjore në cilën neve i kemi kërkuar gjykatës kushtetuese që të shprehet se çfarë duhet të bëhet me shumën e mbledhur apo me detyrimet e llogaritura për këta profesionistë lirë, për periudhën nga momentin në cilin ligji ka hyrë në fuqi deri në momentin që u mor një vendim nga gjykata kushtetuese. Sapo të marrim një konfirmim ose saktësim apo plotësim që gjykata kushtetuese do t'i bëjë vendimin të tyre dhe qeveria pasaj do të marrë një vendim për mënyrën se çfarë do të bëjmë me fondet që ka marrë nga profesionistët e lirë. Pra, vullneti i qeverisë duhet të theksoj edhe një herë është që t'i kthej këto fonde mbrapsht duke respektuar të gjithë kuadrin ligjor. Zoti ministër, nuk ka një praktikë të tillë që gjykata, kushtetuese do të bëj plotësim të vendimit. Gjykata kushtetuese ka bërë vendimin, nuk ka nevojë të pyesni në gjykatën kushtetuese. Mjafton një nen në ligjin për katës, një dispozitë tranzitore ku urdhërohet kthimi mbrapsht i parave për këta qytetarë dhe nuk kemi nevojë për të humbur kohë për të pritur përgjigje nga gjykata kushtetuese. Nuk bën interpretime gjykata kushtetuese, as plotësime, as ju jep opinione, se nuk është ky qëllimi i gjykatës kushtetuese dhe kjo duket më shumë si një tentativë për të zvarritur çështjen. Ato janë parat e qytetarëve, do duhet i kthehen qytetarëve, ashtu siç ja morët me ligj. Mjafton një nen, se një nen ishte ai që ja morët.
mjafton një nen po në liq që t'ia ktheni parat këtyre qytetarëve. Megjithatë, meqense e konfirmuat edhe në komision, meqense ju pas keni vullnetin si qeveri për t'ia kthyer parat, na takon ne si deputet ndoshta për të ndjekur edhe një procedurë pak më të shpejtuar që të marrim nismën për ndryshuar ligjin për katës dhe për të bërë rregullimin për katës në ligj dhe në këtë rast nga ana e ministrisë tuaj, nga ana juaj zoti ministër, do doni thjesht na konfirmonit me shkrim të që thatë dhe të na jepnit përgjigje shpejt për propozimin që ne do të bënim, pa pritur dhe pa kërkuar asnjë opinion shtesë nga gjykata kushtetuese, se tashmë gjykata kushtetuese është shprehur. Pyetja ime e tretë ka të bëjë me fondet e bujqësisë. Bien besoj dakord të gjithë edhe me kolegët e majorancës që sektori i bujqësisë në Shqipëri ka qenë gjatë gjithë këtyre viteve i keq financuar. Ju keni sjellë si një nga risitë të këtij akti normativ që keni shtuar fondet për skemën e mbështetjes së sektorit të bujqësisë. A e dini ju, zotë ministrë, që dhe me këtë shtesë që ju keni bërë, Shqipëria rënditet në vendin e fundit sa i takon mbështetjes me financime të sektorit të bujqësisë. A nuk do ishte më mirë që 260 milion euro që i keni dhënë më shumë Belindës për tre rrugë, t'i çonim tek fermerët dhe tek sektori i bujqësisë, i cili mban me bukën e gojës rreth 43% të qytetarëve që jetojnë sot në 45, thot kryetarja, 45. Okay. Po, pra 260 milion euro që i kanë shkuar, po si kanë shku ministrisa, do i kanë shku Belindës si person. Se po të shkoni ministrisë, do të jetoja ministrisë. Zotë Berdi, të lutem, se da një do të aprovoj, e kam provuar, Pinelin të aprovova. Unë e... Avash, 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 avash. Kolegë, ju lutem, të ruaj me tikën. Po po një ju lutem, po flasim për aktet buxhetit të shtetit. Exakt. Exakt. Lëreni këto konjugacione. Ju lutem, lëreni këto konjugacione negative tani. S'po bëj as un po them, janë 260 milion euro që kanë shku. Zoti Bardhi, jo. Që kanë shku më shumë. Jo, 260 milion euro, a ka më si? Po jeton zoti Bardhi, kështu që po zoti Bardhi më thon se kanë vjedh miliona euro nga buxheti i shtetit. Kur ti vjedh, thoni ç'a doni pastaj. Zoti Bardhi, vazhdo me pyetjet. S'ka ndërmend të ta bëj të njëjtën gjë. Un po them, do pyetja është shumë e thjeshtë. Kto 260 milion, meqense jemi vendi i fundit në rajon për financimin e sektorit të bujqësisë. Na janë bllokuar për shkak të keq menaxhimit, vjedhjes, abuzimit fondet që do duhet merrnim nga programi i part 3. Pra nuk marrin dot fermerët shqiptar, nuk marrin dot para nga paratë taksa paguzve europian, se na rezultoi që ato që na kishte sjell BE-ja nuk i morën fermerët, i kishin marr njerëz lidhur me qeverinë, i kishin vjedhur dhe për këtë arsye na janë bllokuar fondet. Dhe duke qenë se na janë bllokuar dhe kjo ndihmë që mund t'i jepni fermerëve, a ka ndonjë shans apo mundësi që këto 260 milion sa të na shkojnë në xhepat e zyrtarëve të korruptuara, mund të shkojnë për zhvillimin e sektorit të bujqësisë që mos jemi vendi i fundit në rajon për financimin e bujqësisë? Po, zoti Malaj, për përgjigje. Atëre, zoti Bardhi, për shkak se neve sektorin e bujqësisë e konsiderojmë shumë të rëndësishëm, është kjo dhe arsyeja pse i kemi dhënë një shtesë fondesh me rreth 900 milion lek Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, nga cilat 500 milion lek shkojnë drejt për drejt si grande tek fermerët për investime që ata mund të kryejnë. Dhe këtë e kemi bërë dhe për vetë faktin sepse kemi një ulje të financimit të huaj në mënyrë që të kompensojmë uljen e këtij financimi tuaj me financim të brendshëm. Nga ana tjetër, kemi dhënë 400 milion lek vetëm për projekte të reja që lidhen me sektorin e ujitjes dhe kullimit, nga cila 200 milion do t'i menaxhoj vetë ministria, pra do t'i investoj vetë ministria, ndërkohë që 200 milion të tjera do t'i kalohen bashkive të cilat mund t'i investojnë në sektorin e ujitjes dhe kullimit. Pra, për këtë arsye, si?
kujt studimi i referoni, se nuk e kam të qartë kujt studimi i referoni që jemi të fundit në rajon. Kujt, po jo, më jep preferencën se të flasim me burime, mos flasim. Mirë, zoti Mala, ju mund të merrni disa nga pyetjet, edhe ti ktheni përgjigje dhe me shkrim, në qoftë se statistikat këtu nuk i keni. Kështu që edhe zoti Bardhi mund t'ja sjellë me shkrim pyetjen, duke ju referuar akteve që citon, ose ku i mbështet argumentat e veta. Okej, nëse mbaruam me pyetjet, zonja, një sekundë. Shiko, o koleg, po mirë më, pse faleminderit, zonja, po e kemi kohën. Zoti Gazi, ju lutem, vazhdoni pyetjet që të mbaroni ju, të vijojnë kolegët e tjerë. Nuk e kuptova gjatë fjalës tuaj, zoti ministër, ose më saktë nuk e kam të qartë. Nuk po bëj intervistë. O Xhemal, ne pyetje bëjmë më burr tani, nuk marrim fonde. Tani të mbaroj unë pyetjet e mia apo burr tani? Të mbaroj pyetjet. Po ç'është procedurë, un kam fjalën për procedurë thotë. Po e kam unë fjalën ndërkohë. Po pra, tani zoti Bardhi do mbaroj pyetjet e veta, po, ministri do të përgjigje për procedurë. E kuptoj ç'a do thoni zoti Qevalia, po nuk kishit e vendosëm që në fillim që zoti Bardhi do bënte një nga një pyetjet. Po. Të mbaroj zoti Bardhi me pyetjet e tjera. Ju thatë që parashikohet një fond që lidhet me marrëveshjen e zbatimin e marrëveshjes me Italinë, nëse e kuptova drejt. Sa është ky fond dhe çfarë detyrimesh konkrete financiare rrjedhin për Republikën e Shqipërisë nga kjo marrëveshje, sepse bëhet fjalë për një territor, për një territor. A mundem? Bëhet fjalë për një territor që nuk është në jurisdikcionin e Republikës Shqipërisë, pra aty vepron parimi ekstra territorialitetit dhe unë dua di që sa do të shpenzoj Shqipëria, kush që kanë detyrimet financiare, se na është thënë nga qeveria që ne kemi zero shpenzime financiare nga kjo marrëveshje. Ndërkohë që ju thoni, kemi parashikuar financim për zbatimin e kësaj marrëveshje. Pra jemi gënyer ne si kuvend kur është kaluar marrëveshja me Italinë, kemi detyrime financiare nga kjo marrëveshje? Mirë, jo, zoti Bardhi. Zoti Malaj. Ju nuk jeni gënyer për sa i përket kësaj marrëveshje, bëhet fjalë për shpenzime të cilat janë të rimbursueshme nga qeveria italiane, por për procesin kemi vënë në dispozicion rreth 150 milion lek për këtë marrëveshje, të cilat do të rimbursohen më mbrapa nga ana e qeverisë italiane, pra ka zero kosto për qeverinë shqiptare. Mirë, dhe një pyetje të fundit zoti Berg. Ja, kalim Xhemalit për procedurë. Doni pyetjen se vendosim radhën. Vazhdoni pyetjen, ju lutem. A parashikohet në aktin normativ, zoti ministër, rritje e pensioneve për pensionistët? Në aktin normativ, përsa i përket pjesës së pensioneve, neve normalisht kemi parashikuar financimin e gapit që ekziston midis të ardhurave që realizojmë nga sigurimet shoqërore dhe shpenzimeve që kemi për pensionet. Megjithatë, ashtu siç jemi shprehur si Ministri i Financash para disa ditët në bashkëpunim me MEK-in, neve jemi duke punuar për të parë mundësinë në mënyrë që pensionistëve t'ju akordojmë përpos pjesës së bonusit të fund vitit, edhe diçka më tepër në bazë edhe të performancës pozitive